Esenca që ti e mëson, e edukon, po prap shoqnia ka me ta marrë, ka me eduku. Gjithë qytë. S'ka një muj që tu e diskutu me qikën, po ma bëni dita mami, tha, ule ta xhamperin, tha se marre. E unë e di, 100% që këtë fjali nuk është që ja kom mësu qikës. A i ka një, a i ka ardhë? Të kej ka ardhë, unë se besoj, heq edhe. Së që të vjen. Jo, dika. E ka një dika. Për nëj dritare, për nëj dere. Për nëj dere, për nëj dritare. Jo, qikës i bjen me shku në kopsht, i bjen me shku te familjarët, te rrethi, takohet me shoqnin tem, me familjen tem, kur rrin mas shumti. Po mirë, më pëlqej, se asun se du zhveshjen. Bash më pëlqej që kjo pjesë. Po që është ka që vogël me thonë marre. Me cilësu. Me cilësu si marre, me ditë. Kështu që këto, se prej temës në temë po dalë. S'ka lidhje. Është që esenca që ti e mëson, e edukon, po prap shoqnia ka me ta marrë, ka me eduku. Gjithë qysh. Edhe ndodhe për shumë sene që unë e mësoj, e munona me bo super gjona të mira me të. Hala ma të mira se ato që ju ndalë prej meje, po që kur ta merr shoqnia, ta merr kopshti, po tjetër. Po tjetër. Okej, mbet ajo rronja që ti ja jep dhe ndikimi, po që sot për sot edhe çfarë kohë është tu ardhë, duhet me prit shumë sene.